Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Pas ngjarjes së djeshme reagon edhe Arber Ajdari, një shuplak. Ngjarja e mbrëmshme në shtëpinë e famshme, ku konkurrenti Ozi goditi fizikisht Gjestin gjatë transmetimit live, ka shkaktuar tronditje të madhe dhe reagime të shumta publike. Dhuna e ushtruar drejt për drejt një program të ndjekur nga mijëra shqiptar brenda dhe jashtë vendit, ka ngjallur zemërim dhe dëshpërim, veçanërisht për mënyrën se si ndodhi. Një ndër reagimet më të forta erdhi nga opinionisti i emisionit Arber Ajdari, i cili në një postim të ndjerë në rrjetet sociale dënoi ashpër aktin e dhunës, duke e cilësuar si një turp që nuk harrohet. Ai shkroi: "Sot pam një akt të turpshëm që dikush zgjodhi dhunën. Në vend të dinjitetit, një shuplak nuk tregon forcë, por dobësi. Kjo burracakëri do ta ndjek gjatë si njoll që nuk fshihet, si turp që nuk harrohet." Ky reagim është një ndër reagimet e shumtë që dëshmojnë për rëndësinë që ka pasur ky incident në opinionin publik dhe për nevojën për të mbajtur qëndrime të qarta kundër çdo forme dhune, pavarësisht kontekstit apo rrethanave. Publiku vazhdon të japë përkraje të madhe për Gjestin, ndërsa kërkon qartësi, përgjegjësi dhe reflektim nga të gjithë aktorët e përfshirë.